dhe njëherë që të i kaloj këtë qështje, pra ta miratoj kërkesën opozitës, sepse, si që tha dhe Berisha, edhe una ashtu jam i bindu, nuk ka qka mu me mshef pushtetin nga ona e në raport me opozitën, sepse opozita po vrejët rëndon, po dhe kot atë drejt për të manuvruar politikisht për të sulmuar pushtetin. Pra nuk ka ku gjithë bëj këtu me krizën energetike, unë nësua e di nuk kemi krizën energetike, edhe sa e di, unë kur ka pas krizë energetike, e dim për çfarë, për cilat kanë qenë arsyet që kemi pas krizë energetike, pra rritja enorme e çmimit në bursën ndërkombëtare, ndërkohë marrveshja, kur e ka bërë qeveria me Kecin, tashmë ka qenë e sankcionuar ashtu, dhe Keci nuk ka mundur të blej çmimin në treg të energjisë me atë çmim, pra ndaj u dosh me intervenu qeveria. Këta pra po bojnë propagandë, po kanë drejt me bo propagandë, është opozitë, është ta nuk mundën. Pra sanim. Unë besoj që pushtetit duhet mi amundsu këtyne pa marrë për asy që këta e kanë me qëllimin me bu propagandë. Me shke ligjin e regulorët, po me në formën që kanë nisë, vetëm duke shke ligjin edhe regulorën, mund të ecim përpara me...